pozban. Nuk e di pse. Nuk e di pse pozban. Kthehemi këtu. Okej, okay, ja kishim filluar me të njëjtën. Isha duke bëj të njëjtën. Unë 2 euro nuk e kam rrogën. Po, oke, okay, atë i kemi që shohim ca reagime me të gazetë në rastë, apo? Po, po, qka ka lidhje me pas 2 euro, na krej ka 2-3 milion i kena më bo. Ka të dhe ti, po, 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 do kësh. Këto kejt po bojnë mime, po më do këtë pagat, qa po diskutohen gjithë kënd, edhe për njën të bo mime për qëto kënd, kështu që. Po, sigur që bojnë. Ashtë dhe gazetë në rastëm, kësa i re që është bërë mime, pasi që e veç është diskutu paga ati, në një prej emisioneve ku ka diskutu, edhe ka thonë që pagën në qeveri, si një zyrtari antenës, e ka 2.000 euro. Kështu që për me pa ma shumë, i këshu pa dhe reagimet. I këshu pa se që ta kanë thonë. Êshtë reagimi i Berat Buzhalus, ku e ka fillu me fillim, e ku ka thonë se, qëre, unë me ndëj që dhe i meriton, mirë por problemi është që e pagun edhe klani si analist të pavarër. Edhe pusht është lajmi 2.000 euro paga nga qeveria për analistin Gazmir Raci. Është reagimi i bërë. Do me thonë si për fundim, këti mundet me i dojlë rogat të e logarit ashna. Brutë, në në javë, del kjo në par, ka paracitin në klanë Kosovë? Oh. Sigurisht 5 herë në javë, po e jo, me dojlë, nuk e disë. Jo, dështë 5 herë s'po pësaj, 2 derin 3 maks po. Ka 6-7-800, po e alot 1.000-3.000 gote. Jo, shumë është, qka shumë, shumë. Çka jam për të? Po kaç mundet me i dal muje, pse jo? Po. A më mirë. Edhe un po e mendoj si opsion, çfarë diçka. Sa më smë. Zyrtare e lartë e fotokopjes, më bu. Në qeverinë e Kosovës. Po. Un bash kisha dashur mi ditë dhe pagat të shtynë persona të tjerë sa i kanë. Sa ka shumë tregoj. Pak pak po dalin. Me Emri Krasin që ka tregu. Po. Si deputat, ka tregu. Po, si deputat, po. Kusht jetër enda e lo, nuk e di, këta tjertë nuk e di shumë, dhe po si deputat i... Disa deputat për DK se di që kanë tregu, sa e kanë pagën në disa prej emisionet. A me ndonë që e në sinqertë, kështo? Po, ndështa me pagën mujore, po, po me ditjet edhe këto sa i marin gjatë kreditës, nuk janë të sinqertë. Po, më ndonë që? Të pas parasysh. Hajde shkojmë reagimin tjetër. E reagimi tjetër është kjo, për e dzejtë paren, tani vazhdoj këto lartë, pasi që është pak si një e kunder të kësaj që ka thonë altë. Është e papranueshme, ka thonë Vebija, fushata kunder kolegu tim, Gazmir Raci. Ajo është profesionalist i radhë dhe si e tilë paguhet mirë për punën që e bënë. Qëndë lehin, karavani i cënë, ndërsa lartë ka shkru, ve pikajtozë zyrtar i lartë për bandera. Kjo ka qenë një reagim tjetër, i bërë nga ve pikajtozë. O më falë, ta është një pyetje kështo. Ka bo ironi me këtë? Ironi, po. O dhe se... Ironi poshtë, ndërsa lartë, është peshojmë që ka thonë zyrtari lartë për bandera. Është po shumë problem, sëtë me ndodhë dhe qëka e mos ku diskutu ka që shumë në rritë sociali, zdo mos për po akë tash. O, definitivisht. Edhe... A ka reagu Gazmiri? Po, ka reagu. Hajde, vëndë zbogë. E reagim të Gazmirit, mas disa reagimeve tjera. Ishte arsitu ka qa mirë për pagën për që e shofim. Hajde, shkojmë reagimin tjetër. E që reagimi tjetër është i Fatmir Spahiot Bufi. Krejt na që nuk e kemi bo miliona pas lufte, e kemi një dhe të vetëm përgjigje që na identifikon të gjithë. Me rëndësi e bojmë gjumin rahat. Ha ha ha, aha, rahat. Kë ka qenë edhe një reagim tjetër. Po pse jo, na gjumin e bojmë rahat. Edhe pse si kemi pagat e lartë. A en? Po, mirë po. Ti kishu pas të ato 2-3 milion. Po dhe, po krejt na që i kemi bo milionat pas lufte, që i bie e fut edhe vetën, edhe krejt ta pas, dhe me thonë kemi shumë që janë maret, edhe gjumë rahat, aha, rahat, kështë fort rahatin e të e bo. Fort rahatin e të e bo. Njëra ka qenë një vajzë në të TikTok që e kam pa që generata ime i kështë 30 vjeta e vajzë. E mira e 30 vjeçarëve është që në atë kohë nuk ka pas shumë internet edhe nuk e mujtë fotografi që a ke dërku dikujt me i rujt, se s'ka pas ku me i rujt. Tha, na kemi pështu. Dhe me thonë, edhe këtë rast, këta tash që, tash këtë rast Gazmir Raci e këta tjertë, po me ndoj që pa arsëtohen kështo, si ne gjenota për interneta. Hajde tjetërën. Ose si aje gjenota nësë si kena pas, këvla këto. Po, nësë si kena pas, po, që ta shëndo. Hajde shkuj me reagimi tjetër. E që reagimi tjetër është në mbrojtje, në fakt të Gazmirit, ku ka thonë qëndrë, vertikalisht mi kjojmë Gazmir. Stuhit gjithmon i godasin listat e më dhenjë. Ti meriton shumë shumë se 2.000 euro në muaj. Edhe bëll, që kjo ishte një fjallë më duke të jo e mirë, edhe bëll ishtë tybe se edhe prej devolve edhe prej qeveris po merë rrugë. A mu i mja ditë emrin këti? Bujar Gimulli. Është lartë.
Po më intereson kjo pjesa tek pagesa kur ka fol të paguash edhe nga ata edhe nga ata. Po du me ditë se në çfarë mënyre ka pas, sepse e shohim një fjalë të jo e devalë. Okej, okej, po. Po, po. Okej, një fjalë që s'është dashur të përdor këto në këtë moment, po çdo qoftë nuk është fjalë e cila duhet. Po, po, e duhura. Hajde me tjetrën. Hajde shkojmë me tjetrën, e që reagimet e Besni Karaxhës po më duket nuk mungojnë kur. Veç pak prej gazmen merre edhe qitë rrugë se kem punë me mimozën pak. Po, po e përzina mimozën se të pas parasysh. Po, ne po e përfolim kështu pak, ndodhë që edhe nesër do e shohim të njëjtën, nuk po e djegim sepse po besoj që gjatë ditës djashme u diskutu kjo gjashtë një bisedë saj me Milan Radojçiçin. E që është edhe vitin e kaluar më duket ka qenë kjo biseda që Mimoza vetë se ka thonë kënë folë në gjuhën Shqipe bashkë me Milanin, për që është bërë një lidhje bashkë me të në telefonin e saj, e tash që është dalë që ajo bashkë ka bisedu me Milanin. Është kogja interesantë. Unë jam rritë kështu në Luginë, edhe dim që atje rritë të gjuha serbe. Kërë kam të gjuhë, mbram Mimozën duke folë për besë, e vetë me ledzesha për këthimin, e kuptesha që a thotë, sepse pak ja kam fillu me arru, martë ke interesantë që është edhe ke aqë mirë gjuhën. Po, është shumë e vërtet. Edhe pse ke biseda aqë shkurt, mirë po tash më pytë se si i bie në sërbesht, fjalla kam ca takime dhe jam të shku në shpe, do me thonë e di vetë në kërtije se me thonë kam e shku në shpe, mirë po ca takime nuk më kujtohet heq fare. Mirë po Mimoza edhe ke aqë mirë gjuhën sërbe, sa që më duke se po praktikoj ke ka gjë shpesh. Të pas pasysh edhe para luftës. Ok, para luftës, këtë në regull, mirë, po të bisitat e vazhdushme me Milan Radojçiçin, sepse ka pas edhe me herët. Po, po, që është diskutu para një viti, bile, është bërë një viti. Ka qenë një 5 herë, që e di sigur që ka po, këtë pas pasur që kemi lizu dhe kemi pasur. Po që më herët, Mimoza e ka thonë që ku folë në gjuhën Shqipe, nuk është që ka thonë ka folë në gjuhën Serbe. Më herët, a ka pas vite në gjizime? Po, vite në gjizime, por që biseta krejt që nuk është transmitu. Edhe që maherët është mundu Mimoza me arsitu, thash që jo nuk folë në gjuhën serbe, për në gjuhën shqipe, në fakt tash veç është dalë që gjuhën serbe, Mimoza për e dike ka gja mirë. Okej, mirë, mirë, për gjuhë shumë mirë që e denë, mirë, po? Po, është një, për parësi ka gja mi di gjuhë. Një status jem gala në përshtypje ku tha për me u fut në qeveri, do të rritë gjuhën serbe. Okej, mirë. Hajde shkojmë reagimin tjetër për Gazmirin. Për çka thëke Gazme Raci që nuk është trejt shporta familjare e asë rrima? Këtu i marë ka 2.000 euro në mujtë. Kështë edhe një reagim tjetër. Hajtë, hajtë, se dhe të kështë pas qafë mi marë 2.000 euro në mujtë. Du më marë të ku Gazmiren, sepse këtë kemi dëshirë në fakt, hajtë, da të bujmë pak realë. Shumë e vërtit. Sa do që... Kër e mendoni që një rogë 2.000 euro është bojë që a gjibuj, dhe me thonë e... A po, a dim pëse është të bu shumë bujtë, e pas parasysh edhe pak qëfar zyrtari është në qeveri, zyrtari antenës, apo kuptanë si teknik, mojna me thonë, teknik, këni është analist në disa emisione, e që lem pak të në kuptohë që është pak këgjallar si një zyrtar teknik. Të kry punën e një teknikut. Po, shumë dhe që një zyrtar teknik, nuk bëdi sakti që ka punën? Po. Apo IT t'je themi kështo? Po, IT, teknik, po. Po kjo dhe, lem pak për shtypje me kuptu edhe paga edhe analiz në për emisione. Lem të kuptoj që ka ka të përfshirë që t'jetë si analiz. Kështë interesant kje pjesë, e po, që shdo qoftë? Të e kuptu në mund. 2.000 euro është në shumë për Marakli. Jo. Hajde shkuj me reagimi tjeder, e që përsëri janë dy reagime, është i Besni Karaxhës ku ka thonë, kur bëj shamime për Gazmi Racin, jeta gjara mi bëj ke fake. A pisa bre, për 2.000 euro e mbroj edhe dimalin. Nuk e dija kemi ato, po pëtash më kujtohen që ka qenë një pjesë ku Bebe Kajtazi ka thonë për 2.000 euro e puthi edhe në gojë, nuk e di për cënë në ka pasë nga ta. Po qa që kam qesh, dhe me thonë janë dokumente epike që javlin mi po. Hajde, vazhdojmë do njëta sepse ka shumë edhe ka një pojnë tjegi. Reagimi tjetër pusht ishte nga Paris Guri ku ka thonë, a i bjen kjo që Gazmi Raci përgaditet për emision tash, i bën edhe në zyren e ti në qeveri. Që më thonë përgaditet për emision e i bën në qeveri. Hajde shkuj me reagim tjetër. Zdja Pishini ka këgja like reagimet. Cila dëshem bën. Like. Likes. Po. Ka këgja shumë. Për këto reagime. Që këtë ka qenë reagimi Gazmi Racit, ku ka thonë, miq, unë punoj në të njëti projekt që financohet nga bashkimi evropian që më shumë se 7 vjetë. Shte kërë agimi i bërë pas të që
podcast Miro që veç që ka thonë një premis. Me që më punojnë në të njëtë një projekt që finansuar nga bashkë nga këvjen që më shumë. Që më shumë se 7 vjetë. Ka zonavit sa gazme të sot e rruga në fundë se pik na jetë. Pak ka nej, pak ne, po vëtë sak dhe me një shumë dhe kashë. Më s'ljudhë me kalkulu të në kohën, ashtu me mindu. Që t'ku diskutim për 2000 euro rrugë, para në me pas të ma shumë rrugën që a botë. A di që ka më ka kujtu kër i ku marë reagimet? Po. Zdja më bani mend, edhe atë, s'po kujtu o të emri që më hupi. Kur të qëfar ke rivozit, pile për me nda pak... A Ferrari, po. Ferrari, fjetur. Kjerë modeste, i pjesht, po. Edhe kjo është për kë gjami ime në atë ko. A jo, edhe kjo tjetra që ka qenë vite më parë të kadrat e Kelmendi? Po po, t'i ki 3 milionë. Po, po po, dhe t'i ki 3... Po po, vrja do, kështë dhe t'i që i ki, se në syvrej është. Në syvrej e të virusi, në fakt. Virusi, që ka qenë Covid-e, edhe... A, Ministrë Shëndetësisë ka thonë që... E shonë në sy që ka Covid. Okej, se përsi pas misa, komend. Hajde. Hajde shku me reagimi titër prapë nga pisni karoqa ka thonë kur dalin 2000 euro në logari. A, la kur dalin? Një fëtyr e busqeshër. Kush nuk busqesh? Edhe pak e ma të vukën me pas kur dalin të busqesh. Jo, visë ashtu ka dhe njerëzve që po na bullizoj njeve gazetarve që s'kena rroga, thashtu ka dhe që kena rroga. Se zakonesh në apun kështu, spagueni jo, 300 eurë keni rrogën. Kështu në që thashtu? Hajde. Hajde shkuj me reagimi tjetër. Është një video për që nuk e ku marrë, dhe më thonë pëshohem, është aktorive Tati Stupca, dhe që është një pjesë, dhe më thonë të mbajt antenën, dhe të zyrtar i antenës në qeverinë e Kosovës. Paga 3000 euro. Që? Këto arë simbolizën kjo, tash me kuptu pak pe fjallës si zyrtar i antenës në qeveri, i pit njerëzit me ndojë si kjo. Nuk po, sigurër. Hajde shkuj me reagimin tjetër. E që reagimin tjetër është kjo. Edhe këtia kisha marru dëbrinat mira se këtë tënë kohën folë për korupcionin në Kosovë. Shto që, Gazmiroci, Mërës të gjerë është kështu dhe thëmë pa pikë modestie, me ndoj që se cili që puna në Kosovë për punën që e bërë, me ndoj që paguon që atë që... Po, se e meritojnë. Në diqysh nuk përkuptoj pëse du të më bëa dhe ka që e madhe, sa do që ne bojmë hajgare me këtë këtu. Fix. Po po, është të kiqa, vashtë të qitë, unë këshurë atë të kiqa me pas rrugën 2000 euro. Hajde. Hajde shkuj me reagimin tjetër e që përbësaj është i fundet e ku ka thonë se kur të këqërsh anën tjetër nëse Gazmirasi meritën 2000 euro rrugë mujore veç pëse fletë në për debate për Albinin. Saj meritën aj që e ka bu tatuash. Tu e njës prea saj fëtës që thonë fëtës animi fjallë. Albini është të hynë gjina me atat në gratin. Kurgjë kurgjë bile një 1800 euro në mujt mja dhanë me bu zyrtar për zyrtarin e antenës. Po tash, po më lëmë përshypje që po më interesonë mendimet e Gazmendit se si qëndrojë një studio. Se se nuk është që e kam po ando një herë kështu duke diskutu? Më parë nuk është që e kam dëqu, por hina i puna disa hollumtive, para si mi marë të që ka korjet. Me këqyrëshu si analist, ja vlejke. Ja vlejke, mi po ka qëndrojë më shumë, nga cila pjesa nën më shumë? Ka BV-ja. Okej. Bisedimet e BV-së kështu që... Ishte mirë, ishte. Me bisedimet e ti, ishin qëtu reagimet që ka korjet. Vetëm tuken? Po. Nuk pas i ragu shumë, që shprejta për 2000 euro? Jo, jo. Sa shumë. Vlere di që.